Unë thosha vetes, yes, unë ja dal si fillova këto trajnime. Unë jam i fuqishëm, unë jam i pamposhur, zëri im thoshte, ti tha mutin. Gjithë çështja është të mposhtësh atë zërin që të flet, atë zërin e poshtër që të flet, atë zërin e vogël. E të kuptosh që brenda teje ka dy zëra. Është your higher self, your lower self. Është ai i fuqishmi, që është shpirti jot, është edhe ai i vogli që është mendja jote. Shpirti dhe mendja zakonisht janë të kundërt. Mendja do të ketë siguri, shpirti do të ketë atë siguri, do të ketë aksion, do të ketë aventurën, do të jetë i lirë. Edhe mendja do të jo, mirë, mirë, kemi këtë që kemi, marrë këtu, si dihet. Është ai zëri i vogël që ti duhet ta mundësh. Është ai zëri i vogël që ti duhet ta mposhtësh. Zëri që ta mbyll jetën tënde, ta bën jetën më të vogël, që të flet gjithë kohës, thotë mos, mos, mos. Unë e dëgjoja kaq fort këtë zërin tim të vogël, këtë zërin e poshtër, e dëgjoja kaq fort, sa që ktheja kokën. Kush është që po më flet? Edhe zëri që unë thosha vetes, yes, unë ja dal si fillova këto trajnime, por edhe nuk do jetë lehtë, do jetë shumë e vështirë. Unë thosha, unë jam i fuqishëm, unë jam i pamposhur, zëri im thoshte, ti tha mutin. E, dëgjon çudira nga zëri i brendshëm. Po detyra jote është të ta kpusësh kokën, ti tipit këtu. Edhe ti thotë, jo ti.